Ndërkohë, në lidhje po me ngjarjen, me vendosjen e eksplozivit në banesën e gjyqtarit të Tonin Sterkaj, ka reaguar edhe Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë si grupi më i madh vullnetar që ka për qëllim kryesor mbajtjen e të drejtave të gjyqtarëve në Republikën e Shqipërisë, shpreh shqetësimin e tij në lidhje me ngjarjen kriminale të ndodhur ditën e djeshme në orët e para të mëngjesit, ku një sasi eksplozivi shpërtheu në derën e banesës së kolegut gjyqtar Tonin Sterkaj. Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë uron që kolegu i tyre Tonin Sterkaj dhe familjarët e tij të jenë mirë dhe shprehin po ashtu edhe mbështetjen e të gjithë anëtarëve gjyqtar ndaj kolegut të tyre Sterkaj. Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë dënon me forcë këtë akt të shëmtuar kriminal i cili nuk drejtohet vetëm ndaj kolegut të gjyqtar Sterkaj, por edhe ndaj të gjithë magjistratëve, gjyqtarëve, prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, të cilët në përkushtim edhe në kusht të një ngarkese jashtëzakonisht të lartë pune presioni mediatik e politik, përpiqen çdo ditë të japin në drejtësi. Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë thekson se ky sulm i pabes e burracak ka për qëllim jo vetëm friksimin e magjistratëve, por edhe cënimin e rendit të sigurisë publike, si dhe forcimin e sundimit të ligjit dhe të shtetit të së drejtës në vendin tonë. Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë kërkon nga organet ligjzbatuese të veprojnë më shpejt në rastin e më parshëm për të identifikuar dhe për të kapur e vënë përpara përgjegjësisë penale çdo autor të mundshëm të këtij veprimi të shëmtuar kriminal, duke thënë në mënyrë të veçantë mesazhin se magjistratët në Republikën e Shqipërisë kanë mbështetje maksimale të shtetit për të kryer detyrën e tyre në mënyrë të qetë e pa rrezikuar jetën, shëndetin, pronën e tyre dhe të familjarëve të tyre nga krimi si një ndër kushtet themelore për forcimin e ligjit, shtetit të së drejtës dhe po ashtu edhe të prosperitetit të vendit. Së fundmi, Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë përcjell edhe një herë angazhimin e tij maksimal për të bashkëpunuar me organet shtetërore në mbrojtje të parimeve kushtetuese të ndarjes së pushteteve, pavarësisë së gjyqtarëve, garantimin e të drejtave dhe po ashtu edhe të lirive të gjyqtarëve në Republikën e Shqipërisë, si dhe luftën për kompromisën ndaj çdo fenomeni negativ të vërejtur në radhët e punonjësve të sistemit të drejtësisë. Mirë, pra ishin këto të dyja informacionet që ne kemi ndarë me ju shikues të Ora News, teksa ka të bëjë pikërisht me pamjet e siguruara nga Ora News për sulmin e ndodhur ndaj gjyqtarit Tonin Sterkaj mëngjesin e ditës së djeshme, edhe po ashtu edhe reagimin e Unionit të Gjyqtarëve të Shqipërisë.